Centro Cucine Design, mobileria ku do të gjeni mobilje cilësore italiane për një shtëpi të bukur dhe funksionale. Centro Cucine Design, përfaqësuese markave të njohura italiane Sparareda, Colombini, Febal dhe Polaris. Centro Cucine Design ju mirpret në adresën në rruga e Kavajës përballë pallatit me shigjeta kati i dytë. Nëse keni menduar gjatë për të shkuar në një universitet, mos prisni më shumë. Tani është koha për të marrë vendimin. Ne shërojmë të ardhmen. Është hapi i parë për të gjetur rrugën e jetës. Aplikimet janë të hapura, ti mund ta bësh sot. Unë shoh kristal. Apliko tani. Vlera, opsione, zhvillim. Universiteti Kristal. Ky është vendi. Ne bëhemi kristal. Edhe ti këtu? Normal, garanci për makinën. Mirdita sa litra? 4000 lekë. Më fal, pas kam marruar portofolin. Pa problem. Kemi kartën elektronike të personalizuar e cila lidhet me targën e makinës tuaj. Që do të thotë? E mbushni me sa litra dëshironi dhe kjo vlen vetëm për makinën tuaj. Do të thënë nuk kam nevojë për tollona lekë, shikin andaj këtë. Pas pak, sa më shumë ju të konsumoni, aq më shumë pikë dhe karburant falas u fiton. Kastrati 2 herë garanci, karburanti dhe karta elektronike e personalizuar. Dhe makina jeton gjatë. Kastrati. Kur dhimbja e kokës fillon, bota rreth teje nuk ekziston më. Dhe ti je vetëm përball dhimbjes. Ka një zgjidhje shumë të shpejtë dhe efektive për të larguar dhimbjen. Eudorlin Extra, medikamenti efektiv gjerman kundër dhimbjes së kokës. Veçoritë unike të Eudorlin Extra bëjnë që dhimbja të largohet në pak minuta dhe ju të riktheheni në gjendjen e mëparshme. Eudorlin, dhe dhimbja juaj largohet shumë shpejt. Edhe një dit ka me ty. Pastaj do të bëj çuditërat e këpistë. Orët jetohen në City Park. Deri më dje, kam përdorur imagjinatën për të bërë të mundur ngjyrosjen e ambienteve të mia sikur të dëshiroja. Sot janë bojrat kroma. Për çdo informacion, na kontaktoni në 069 66 45 217. Bojrat kroma. Tipiko, shia e vetme për ju. Andra, ambicia, dëshira, pasioni, bëhen realitet. I have lost all my strength. Se ka freddo, but from your power. Kafeja, më e dashur. Bota në filçanin tuaj. I love myself. Sega Fredo. I love you. Expressi Italian. I love you. I love myself. Sega Fredo. Piacere espresso. Bëhu ti protagonist dhe tregoja të gjithëve, sepse për herë të parë, minuta dhe SMS-t në Vodafone Club janë të vlefshme drejt të gjithë numrave Vodafone në paketat javore dhe mujore të kombinuara me minuta kombëtare dhe ndërkombëtare dhe mira megabajt internet. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Power to you.
Vodafone. E kështu vëllezër motra, shoqet si, e shoqja. Ah, bravo. Si, po, madje shoqet e shoqja. Si edhe në fund të 4 vjeçarit kaluar, një tjetër vepër e madhe 4 vjeçarit ishte tuneli i Elbasanit. Ditën që u përrua, orët që u përrua pak orë para zgjedhjeve, unë bëra një pyetje miqve të mi në Facebook. Nga shkohet për këtë tuneli? Ishte një pjesë e këtyre militantëve filluan të bënin filozofi, jo po vjen të gjen tuneli vetë e kështu. Realisht kërkova ku ndodhe dhe si shkohet këtë tuneli, që të shkonin për 20 minuta në Elbasan. Një pjesë e njerëzve edhe të atyre që flisim i ting, thanë, ta gëzojmë rrugën. Rruga, faktikisht, tuneli edhe një copë rrugë. Për të shkuar atje, i bie paka shumë deri në krap nga e rrugë që kemi shkuar. Të shojmë, të ndikim rrugën. Sumi salamit, ndodhemi tek rruga Elbasanit në Tiranë. Kjo rruga këte, po të vazhdo shkëshu, të qonë në qytetin e Elbasanit. Dhe nga këtu ku jemi, le të shkojmë dhe të njësemi me makinë për 20 minuta të ikim në Elbasan. Është bërë rruga e re. Dhe vetëm rreth 500 metra sa po jemi njësëm i alarmit, ja të kemi devijimin e parë. Rruga këtu ende nuk ka përfunduar. Puna ka përparuar, pak. Këtu ku ka qenë e vaska madhe, që në fakt do tjetë një nën kalim automjetës dhe këmsorës, ujë është thithur, ka filluar të ndërtojt pjesa tjetër e nën kalimin. Punimet këtu pranë të palatit të brigadave, vijojnë, punëtorët janë duke bërë muret ansore, dhe më pas do të vijoj zgjerimi i rrugës. Ndërkot, te kjo pjesa këtu, që ne shojmë, që aktualisht është një parkim automjetesh, ka kohë që është zjeruar, por ende nuk është shtruar. Ja, dhe nga mos përfundimi i kësaj rruge, shojmë qëfar pluri bëhet në këtë zonë.